O, për ma modhja, bro, në hina dhomë së më pojnë, Monika, Monika, Olbi edhe Dona, të folë për mu. Edhe në hina të do lopit, shtë që atojnë. Guini Gania, sanë të o, thash, bolë, bre, t'jën këthy, o, t'jën tërë, Monika. Bëj, po, la sanë të fa, thash, ne, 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 thash, të kështë të ngu. Para dhe në, bre, në hina, kretë ka dole, pa, pëqina ka dole, shtë të dretën do lapë, kur për një edhe unë shtë që atojnë ngu. Veç dhe shumë, o, hitë së më kam po asë njona, se të shtrati e donës ato kështë, e dona shtritë këto kështë, me shpinë. Kini aj, Santi, o, thash, po, se kështë të nga, a, këmë ka po, Monika, o, këmë ka po, Monika, Santi, thash, le, se kështë të, u, i pas këmë të shumë keqa. Në flagrantë, hajde, një minutë.